Radio 1 sjell për ju Historinë Vargje nga Hafiz Ali Korça. Lutje për shi. Shkoj dy vjet një thatësir, s'ngeli barë në shkretëtir. Vdisnin bota nga uria dhe kafshonin baktia. Dhe e gërsirat e malit ju lëshuan bregut, zalit. U hutuan krejt remeti, tha u bë kiameti. Ungrit Abdyl Mutalibi bashkë me Ebu Talibi, për dorë qunin e kap në malin e buku bejz qapnë. U këthyë drejt kiblesë plaku i mirë me besë, ngriti duart filloj të lutet, loti nga syti këputet. Për nder të qunit të mirë, o Zoti madhë, plot më shirë, falë në shi, gjallë në i tokën, o Zot, shpëton në kokën. Pas lutjes, s'shkoj kohë shumë, fali Zoti shi si lumë. Parsia e uruan, plakun e falënderuan.